Mirëmëngjes edhe një herë, ora shënon 7:40 minuta dhe ja ku jemi sërish drejt për drejt edhe këtë mërkurë të datës 8 korik 2020. Tani do të lidhemi me profesor Arben Male, do të flasim pak për amnistin fiskale. Profesor, mirëmëngjes, mirë se rierdhe në ABC në mëngjes. Mirëmëngjes i ju dhe dëgjuesve tuaj. Unë kam lexuar atë që ka zbuluar nga drafti i amnistisë fiskale, më tepër shoh se cilët janë njerëzit që undalohet të përfitojnë nga kjo amnisti, se sa të kuptoj diçka për efektet ekonomike që ajo do të sjellë, dhe nuk arrit marrë vesh pse ka kaq shumë skepticizëm dhe dyshime për të. E para dhe mbi të gjitha duhet të theksoj që reduktimi i ekonomisë informale dhe reduktimi i ekonomisë kriminale janë të shëndetshme për qeverisin e një vëndi dhe për ekonomin e ati vëndi. Por nga ana tjetër, rruga që ndiqet për të arritur objektivat qarta, duket se nuk është ajo që synon këto qëllime. E theksoj këtu së pari mbi të gjitha sepse çdo qeveri ka një fokus. Ne jemi në kulmin e pandemisë, jemi dhe në kulmin e problemeve ekonomike, qeveria sapo vetë deklaroi se rënja ekonomike do të jetë gati 10%. Pra është më shumë se sa parashikuar edhe të recesionin më kritik që ishte Perëndi. Pra, të kesh dy prioritete kaq të vështira mbi kurizë, mesh me amnistin fiskale, ku dhe në relacion e saj, nuk sharon asgjë tjetër, nuk je pas një shifër, por vetëm si të pashkriom bazën ligjore për pastrimin e parat, për ndalimin e pastrimit parat. Pra, kjo në mundësi që të pastrojmë parat në thonjë za. Ata përfitusit e vegjit të punës informale, sepse ata që kanë bërë aktivitet kriminal nuk amnistojnë asnjë vend të botës, është një ligj që më shumë merret në gjëra ata që ndalohen për të pasur parat, por kjo është një bazë ligjore qartë dhe ligji nuk sjell ndonjë gjë të re. Pra ligji synon që të marrë disa para në buxhet, por nuk thot sa do marrë dhe si do t'i përdorë. Pra më shumë është një përcim në premtimi individual se sa pjesë një strategjie për të reduktuar ekonominë informale dhe ekonominë kriminale. Ajo që ka të bën përshtypje është se në këtë moment gjithë bota është një krizë ekonomike, por gjithë bota është duke kërkuar prioritet për dalë nga kriza ekonomike. Fjala vjen sipas një raporti të dieshëm të OSBE-s, Italia është prekur nga papunësia me 12.4%, por mendohet që në 2021-shin kjo krizë të fillojë të gjejë zgjidhje. Dhe kanë prioritetet e tyre në cilët sektorët e ekonomisë duhet të ndërhyjnë. Ndërsa në Shqipëri nuk ka asnjë lloj prioriteti. Unë duhet të kuptoj, ne kemi prioritet turizmin, kemi prioritet bujqësinë, kemi të prioritet veprat e mëdha të infrastrukturës, të cilat mund të hapin vende pune, apo amnistia fiskale, sepse amnistia fiskale po trajtohet si prioritet. Mu më vjen keq ta theksoj, po qeveria e vendit tim dhe në mënyrë të veçantë kryeministri i saj ka humbur fokusin. Pra, shikojmë që merret me inaugurime infrastrukture rrugore, projekte që do duan vite të realizohen, kur në fakt investimi më që do të ishte në fushën e shëndetësisë, ku ne jemi në presionin që pandemia mund të rikthehet ose do jetojmë në mes pandemive. Dhe vonesa që pati Shqipëria në hapjen e kufive nga vendet e tjera për të ardhur turist në Shqipëri, është një kosto e madhe që paguhet. Pra ne përfitojmë më shumë nëse krijojmë infrastrukturë që luftojmë më shpejt rastet e infektuara dhe arrim rastet e testimin në nivel mesatar europian. Tjetra që të bëjmë përshtypje, për shembull, do lidhem mbrëmë në lajmet edhe të disa medjave, qeveria është e angazhuar për të rritur numrin e partnerëve publike private, cilat në thelb janë një kosto. Dhe janë kryesisht në investime ose në inceleratorët, të cilët kanë një parim qeverisje. Një projekt shkon në SPAC për të hetuar, minimalisht një qeveri e përgjeshme i ngrin vazhdim një investime në projekt. Qeveria dhe vetë përvinë si thotë, emi të lodhë që të presim para nga institucionet e zhvillimit Bashkimit Evropian për projektet e mbështetura nga konferenca Berlinit, të cilat thonë, ne do japim projekte të ligjes ekonomike dhe sociale të vëndër Balkanit, duke mbështetur projekte infrastrukturore që dimojnë zhvillimin kur ato shtrihen në më shumë se një vënd. Rasti koridori blu shtrihet në tre vende. Dhe është projekt që i cili nëse të ketë seriozitet negocohet shumë lehtë dhe parat me nga bankat e zhvillimit dhe jo të merren parat nga kompanitë fituese, të cilët nuk i kanë 1 miliard lekë, do vetëm marrin kredi në bankë, dhe kredia që do marrin në bankë është shumë e shtrenjtë se kredia
që merë shtetin shqiptar nga, nga bankat e zhvillimit, ose që, që përdori instrumentat e saj të borxhit. Pra ka një, ka një loj, një loj, një loj lodhi, po ka një loj çoroditje dhe nuk dihet, nuk dihet sa na kushton kjo ne, qeveria është përgjegjshmëri, dhe ajo duhet të thotë, e para në dita, si do ta reduktojmë ne riskun që të mbetet më të mbyllur se vendet e tjera për shkak se pse është arritur skala e infektimit nga pandemia, gjë që ne për një kohë të gjatë të gjithë ishim optimistë që qeveria kishte e kishte menaxhuar më mirë se të tjerët, por testi real nuk bëhet nga dekretet e kryeministrit shqiptar, as të ministrit, as të ministra shqiptar, bëhet nga vendimi që marrin vendet që duan të hapin kufirin, sepse ata nuk i besojnë statistikat e tyre, do thotë që duhet ndryshojmë ne, jo se do të ndryshojnë ata. Pra duhet ta bëjmë ne më mirë punën tonë. Kështu që amnistia me fokusin mediatik që po i ndalojnë politikanët që të bëjmë pastrim parash, shpre një ndjenjë frike hapin në dërmat dhe një propagandë shumë e madhe, dheri dhe loshme për përfitimin nga kjo amnisti, që të mos në kraun e ndatimit të pastrim parave. Ajo që është prezent në Shqipëri, e vënë në duke dhe nga Fondi Monetar dhe Komtar, dhe nga institucionet tjera, është që paraja kriminale ka kapu shtetin, pra ne jemi vëndi, që klasifikojë më keq në shkallën e lartë korrupsionit dhe në atë që quhet kapje shteti. Kështu që në këtë aspekt na duhen reforma të tjera e parë në shëndetësinë e ekonomisë, ndërsa ato janë si thua procese afta gjata dhe nuk duhet të vendosen me prioritet të afatshkurtra të qeverisë së vendit. Tani në radh parë kjo puna e politikanëve për pastrimin e parave nuk është një gjë e re, nuk është se është futur në këtë draft. Ai shumë ligje për atë punë, s'ka nevojë të bësh në ligj të ri. Që në vitin 90 kur filloi pluralizmi, politikanët e ka pas të paktën ligjërisht pa mundur për pastruar para, por për përfituar dhurata, derisa u arrit edhe në shuma që nuk i kalonin 100 euro të e kshume rrallë. Domthonë, pastaj prandaj kjo listë 40 euro është limiti që mund të pranosh një dhuratë. Në rregull, pra kjo listë ku përfshin politikanët, prokurorin, avokatin e popullit, drejtorët e lartë etj. Etj. Ka qenë gjithmonë me amnisti apo pa amnisti fiskale. Nuk është për të entuziazmuar te kjo pjesa. Mënyra se si para, se si politikanët kanë bërë para është tjetër gjë, po një nga mënyrat më të mira janë PPP-t, të paktën në këto kohët e fundit. Tani ju e përmendët pak borxhin e Shqipërisë, i ka shkuar 80%. Është më i lartë. Është më i lartë. Por qeveria nuk të ndihmon me statistika që ta njohë gjendjen reale të borxhit të vendit tonë. Është era e parë në tranzicionin shqiptar, duke filluar nga viti 2018-19, që statistikat fiskale të vendit nuk japin kredibilitetin e nevojshëm për saktësinë e tyre. Ndërkohë mua që në mënyrë indirekte për ta fshehur borxhin në nivelet reale. Ndërkohë që mua më kujtohet që në vitin 2013 Edi Rama ka ardhur në pushtet me alarmin e borxhit. Thoshte po kalohen limitet, do kalojmë në kolaps. Tani kemi shkuar te 80% që është më e lartë. Një nga efektet e borxhit është që ti nuk thit dot kredi. Është kjo një lloj mënyre për të injektuar para nëpërmjet ekonomisë informale ose ekonomisë kriminale në fund fare. E para mbi gjitha duhet pranojmë që borxhi për shkak të dy faktorëve natyrore, tërmetit edhe pandemisë do të rritej në Shqipëri dhe kjo pritet kudo. Bile ju përmendët rastin italian për referenca të tjera, po sapo ndodhi kriza e pandemisë, duke qenë se mosdorhyrja mund të shkaktonë një përhapje shumë të madhe dhe pasojë shumë të rënda, institucionet e Bashkimit Evropian nxorën një me një mesazh që çdo vend mund të arrisë borxhin për të përballuar shpenzimet imediate fushën e shëndetësisë dhe kjo nuk do të konsiderohet borxh i keq, por do të jetë më një anë për të trajtuar me disa instrumenta lehtësues. Kështu që në këtë aspekt ne do të kishim një rritje borxhi, por rritja e borxhit duhet të vinte nga shpenzimet e investime në fushën e koezionit social, mbrojtjes më të mirë pa punë dhe pa aftë, në mbështetjen e biznesit për të lëruar ekonominë. Dhe duhet të ishin investime të prekshme me një impakt më të shpejt se sa investime të afatgjata të marrëveshje 30 vjeçare që lidhen në këtë periudhë. Atë që jemi të jemi sinqert, nuk ka një rritje borxhi pa investime në shëndetësi. Asnjë lek nuk është hedhur në shëndetësi. Janë shpenzimet që janë bërë, ka disa fonde që kanë nga Bashkimi Evropian dhe të tjera, por nuk e gjim të lidhjen e fort me disë rritje së borgjit dhe orientimit qartë të tyre në prioritetet jetike. Shëndetësia është jetike, kostot që vinë, kostot njerëzore, kostot sociale, kostot ekonomike dhe bugjetore, dhe prapje pandemisë janë vrastare. Nga në tjetër dhe një ekonomi që lëngon, vret, se të rritë varfërin, rritë e papunësin, që qeveria, qeverit ku do në dozën përpallë një presioni, si të harmonizojnë
kujdesin shëndetësor me gjallërimin ekonomisë. Se nuk mund të kemi variantin që përmendi Rama, që shikoj se po nuk më dëgjohet mua, unë mbyll prapë Shqipërinë. Jo, nuk është kështu. Nuk kam opsion mbyllje, ka opsion bashkëtese dhe mençuria duket në këtë bashkëtesë sa ulet risku për shëndetin dhe sa rritet shëndeti ekonomik në mënyrë graduale. E dyta, unë duhet të theksoj në mënyrë të qartë, edhe nga eksperienca, edhe nga studimet, nuk ka një individ, nuk ka një kompani, nuk ka një shtet që mund të rritet në mënyrë të shëndetshme dhe në mënyrë paqësore, nëse bazohet në prime kriminale. Dhe nëse ka një gjë që shqiptarët e kanë në të qartë se gjithë të tjetër është pikërisht fakti, keni parë shumë nga ata që kanë qenë para kriminale, që ose kanë pasur një fund të keq deri në vdekje ose kanë përfunduar burgjeve. I njëjti risk, por jo me të njëjtën natyrë me burgje, është edhe kur ekonomia e një vendi bazohet në burime informale apo lehtëson burime kriminale si burime për gjallërim e ekonomisë. Jo, nuk gjallërohet ekonomia, sepse riset që do vinë nga paraja kriminale në ekonomi, do të tërmin individin, po do të tërmin dhe investitorët. Kështu që shteti, qeveriset, duke bazuar në burime të pasërta e me një këndvështrim afatgjatë, jo me emergjencën mëra, kriza, po bëja amnesti fiskale, po gjitha para dhe po kaloj krizën. Jo, nuk kalon do të asë krizën financiare, asë krizën e kreditet qeveris, dhe asë krizën e shqiptave duke menduar se para të vini nga amnestia. Në tërë vëndet e botës, ku bet një amnesti, bet një debat publik si kjo që bërë ju sot. Dhe pjesa e propozusi, pjesa qeveris sot, qeveria synon që me këtë amnesti të marrë 4 miliarda euro dhe këto 4 miliarda euro të tipitojnë në këtë prioritet. Në relacionin e, jo vetëm të këtë ligje, po të shumë ligjeve, qeveria shqiptare nuk përfin asnjë për logaritje të impakteve pozitive ose negative të ligjeve që bënë. Dhe kjo është një keq qeverisi e vëndit, sepse ku nuk i di objektivat, nuk e dhe si t'i arishat. Nuk të një që të bëjmë kalkulime me presje rjetore, po flitet x% e GDP-s do të argëtohet, 4 miliard lek apo euro për vitë amnistia. Që që në këta aspekt ligje është më tepër ka një element për të favorizuar, ata që si tuash e kanë bërë lobimu për ligjin dhe nuk si rrasin pak në penalizimin e politikanës. Si që thakë dhe ju, ka shumë ligje për të penalizuar politikanët, të ligji më kërësot po të shikoni dhe vetingun, është ligji deklarimi të pasurit qdo vitë. Pra që aty, kalkulohet rritja pasurit dhe burimet potenciale dhe është krijuar një rjet që në qofë se shteti funksionon në mënyrë sa më ligjore, është e vështirë për qdo politikanë, qdo nivellit pasurit para, pa pasur një partner politikë. Nëse kjo është një ligj më shumë që të paktën nuk është detyrues për politikanët, por politikanët deklarojnë pasurinë, politikanët nështrohen ligjit të dekriminalizimit, pra janë 1001 gjëra që ata duhet kalojnë për tyrë në parlament. Dhe fakti është që në parlament kemi parë ata që kemi parë. Po? Më duhet të theksoj një moment. Nuk është mirë që qeveria shqiptare aq më tepër ku ndodhet e dobët për shkak të goditjeve dhe të dy krizave, të mbaj një qëndrim mos përfilës në e këshilave dashamisë të fondit monetar ndërkombëtar. E keni fjallën për FMN në këtë rast? Po, nuk duhet aron që FMN-ja është institucioni raportet e cilës i ledzojnë 189 vënde dhe strukturat qeverise në nivel Shtetë Bashkuat Amerikës dhe në nivel global. Dhe në qofte në përresa, FMN-ja do të bëjë një reagim që qeveria shqiptare nuk e dëgjoj këshilë, për të mos e miratua ligjim për pasimin e parave, para jo vetë, po pa për deklarata publike, fillon dhe ngurtëson dhënjën e fondeve për Shqipërinë. Dhe sa po kemi marrë një paket ndihmë se ka FMN-ja, nuk është me kushtet e tukse, është gati me kushtet e tektare, 4%, rreth 190 milion euro. Dyta, donatorët e tjerë ndjekin të njëjtin trend, se janë të harmonizuar, janë pjesë e qeverisës globale dhe ne kemi ndjenë në kurisë të qeverisës të vëndë. Fillon pasaj ka nga botërore, fillon Bergji, fillon ka nga Evropea në privestime, pasaj fillon dhe vetë shtetë kërësore, Gjermania, Franca, vëndër që kanë dhënë që janë donatorë kërësore të konferencës tërmetit, që të nga darësojnë dhënjën e fondeve. Dhe ne do ndodhe në situatën që është alarmante, që dikur duhet të asheroj kërëministri. Të kesh fondet të përëntua nga banga zhvillimi dhe nga qeverit vëndë ndryshme, që janë me kushe lehtësuse, dhe të nëstit është do të ato, dhe të arritë është deficitin bugjetor, dhe i financuar projektet nga taksa pagusë shqita, që është një version, model ekonomik i rritjes në mjetë borgjeve, borgjeve trektare, të cilat nëse nuk parandalojnë kohën e duke, në krizat të rëndet të borgjeve.
dhe borgjet rriten dhe të privatët, rriten dhe të individet, rriten dhe të shtetit. Po borgji i shtetit ka përmasat më të mbëdha dhe vërtet më shumë. Nëse këtu pastaj mund të vazhdojmë komente të tjera, të cilat do të jenë pafundme, por fakti është se kryeministri ka marrë përsipër që në gjitha argumentat e nxehta të jetës mos të pyesim më ndërkombëtarët, nuk po i pyet për reformën zgjedhore, nuk do i pyesi as FMN-n. Kështu që ai ka Keli, nuk po flasim për individin Edi Rama. Po flasim për kryeministrin e Shqipërisë pavarësisht nga emri që ka. Kryeministri i Shqipërisë në një republikë parlamentare duhet të parakalohet të bëj të implementojë strategji të tilla, të cilat pas rotacionit politike e lënë situatën gjithnjë më të keqe. Dhe kjo mbyllet me kontroll parlamentar dhe kjo mbyllet me rrugë ligjore. Sot të mëngjes dëgjova që qeveria shqiptare ka parashikuar 100 milion euro për paguar borxhin që është krijuar nga vendimi i gjyqit për Beketin. Kush është personi përgjegjës në qeverinë shqiptare që krijoi këtë borxh? Në kohë normale dënohesh për shkeljet ligjit me vedije, qofte dhe pa vedije, kur ti krijon ati pasurat të rënda. Në qofte kultura e mos dënimit, do vazhdoj të asundoj edhe politike shqiptare, ne të emi gjithnje me dvarë, edhe shkiterisht edhe ekonomikisht. Profesor, të falenderoj shumë për komentet, për ndëryrjen, besoj se do kemi sërish mundësi të komunikoj me një tjetin, gjithë mirë atë i dashur.